Inxhinieri dhe kontrolluesi teknik i pallatit 84 ku punonin dy punëtorë që humbën jetën një ditë më parë janë arrestuar ditën e sotme nga policia. Ndërtim Myftiu 53 vjeç dhe Xhetan Beqiri 50 vjeç janë arrestuar nga efektivet e komisariatit numër 2 në kryeqytet pasi dyshohen se nuk kanë marrë masat e duhura për sigurimin e punë të punëtorëve. Si pasojë mosmarrjes së këtyre masave, kanë humbur jetën duke rrëzuar nga skela Muharrem Zmakaj 50 vjeç, babai 6 fëmijëve dhe banues në Kamës dhe Agron Vellku, po banues në Kamës. Dy punëtorët e ndërtimit humbën jetën ditën në hënë pasi ranë nga kati i 8 i një pallati ku punonin. Ngjarja e rënë ndodhi në rrugën Dora Distre në kryeqytet. Si pasojë përplasjes njëri nga punëtorët humbi jetën menjëherë pa mundur të marrë ndihmë mjekësore, ndërsa punëtori tjetër ndërroi jetë rreth orës 17:35 në Spitalin e Traumës në Tiranë. Në bazë të hetimit mësohet se shkaki i aksidentimit të tyre gjatë punës është bërë këputja e skeles.